Rehabilitimi i katër rrugëve që lidhin zonën e spitalës me qytetin e Durrësit me qëllim zhvillimin infrastrukturor të zonës ka qenë një ndër premtimet e bashkisë së Durrësit që nuk dihet se kur do të përfundojë. Rehabilitimi i rrugëve Miqësia, Azemajdari, rruga Gjelbërimi dhe rruga Vala e Detit ishin dhe mbetet ëndra më e madhe e banorëve të këtyre zonave. Pamjet e mbara në një prej katër rrugëve tregojnë se përfundimi i punimeve duket ende i largët. Mjete nuk shihen më në teren, në ato vende ku asfalti është rregulluar ka nisur të prishet. Banorët i kanë sy tek përfundimi i punimeve, jo vetëm për një jetesë më të mirë, por dhe për zhvillim të mëtejshëm të kësaj zone. Një vit më parë ata mirëpritën procesin për shpronësimin dhe ose shkëmbim të pronës për interes publik në funksion të procesit të rindërtimit në zonën e re për zhvillim në spital. Bashkia e Durrës publikoi asokoje projektin për rikonstruksionin e rrugëve Miqësia, Azemajdari, loti i 3, rruga Azemajdari, loti i 4, rruga Vala e Detit, zbatuesi të cilit është Fondi Shqiptar i Zhvillimit. Por dhe pse kanë kaluar kohë, përfundimi i punimeve duket ende i largët.